Kryetarja e Kuvendit Josefina Topalli nuk i ka kursyer kritika ndaj opozitës dhe kushteve të saj për ligjet që kërkojnë 84 vota. Sipas kryetarës së Kuvendit Topalli, kursi i ri i Partisë Socialiste është vetëm një bluf, duke thënë se statusi i vendit kandidati shërben kombit dhe jo mazhorancës aktuale. Koha nuk të falë më për bllokim. Kujtoj një frazë të presidentit Obama në një fjalim të shumë të rëndësishëm të tij. Dhe fliste për bllokimin në përgjithësi. Bllokimit duhet dhënë grusht. Dhe këtë se themon. E thot Obama në fjalimin e tij. Ligjet nuk janë as arë në as gjele. Për ligjet do të pasur dhe për draft ligjet do të patur me shumë respekt. Topalli ka ruajtur të njëjtin qëndrim për ndryshimin e rregullores së kuvendit për votimin e dekreteve të presidentit, duke theksuar se mazhoranca vlerëson standardet që janë votimi i hapur, ashtu si në Kongresin Amerikan. Unë nga momenti që do kem në dorë diçka, natyrisht kam të drejtën për ta krahasuar me standardet e vendeve dhe parlamenteve demokratike. Unë jam njëri që dua transparencë. Dhe ajo që unë admiroj në mënyrë të pa diskutueshme është mënyra e funksionimit të Kongresit Amerikan. Këto deklarata kryetarja e Kuvendit Topalli i bëri gjatë një konference ku bëri me dije takimet në vizitën që zhvilloi në Shtetet e Bashkuara.